Shumë prindër që e japin, ja japin fëmijës telefonit, po, po s'kan faj edhe prindërit, kanë punu të anditën, janë lodhë, fëmija, dhe më thanë, kur nuk I rrijet, janë isme kajt, bon, qëtë probleme. Po. Qëfa mendimi kiti për mi adhan fëmijës, po. Sa për me qëtësu atje një një orë, mi adhan iPadin, iPhone-in, po. Ashtë mirë, a keq, ma mirë me duru, Fëmi. A më mirë me në gjuhë zhurë me në të qajt, apo mirë do në iPadin edhe në e të ruë, vla, me në e të qëcu? Jo, pa, pa tjetër duhet me kofizu, tash unë e vetë jam bab I dy djemve, edhe tash haptas, foli se edhe fëmi tanë në rrethona ndryshe, ku dzojnë me përdor të tabletin apo televizorin, po aty jam shumë I vëmendë që mos I vigilent me përcjell atë proces pak, apo kur e këqyrin televizorin, me tematizu, qa ki po këtu, edhe kjo është edhe trajnim I gjuhës pak a shumë, se une me thmit mi flas Shqip, edhe kjo është mënyra pak si ma e mirë për me zhduk atë dimin e shumë efekteve e krejt, me tematizu me thmit, qa ki po, qa është kjo, qa ka ndodhë këtu, Me gjithë një ndikim pozitiv qashtu, për televizor, qashtu, për internet. Për me përdur për gjuhë, ta man për gjuhë, për me mësu gjuhën. E tashi ma efektive është që të flasim me fëmijët Shqip apo Gjermanisht, Taulant, në këtë pikë. Për para se më nëmë përgjigjen, shkojmë pak me marketing me partnerët tanë. Uop! Tani, të flasim Shqip apo Gjermanisht me fëmijët. Si e kuptojnë më mirë dhe si mund ta... Oke, okay, nuk ka aty përgjigje absolute. Aty është apo atëherë mund të flas për përvojat mia, po më më thon se si na këshillon. Po. Kjo është gjë. Do më thon fal atë gjuhë që zotron më së mirti apo që zotron më mjaftueshëm për sa në jetën e përditshme për më mësu fëmin për ato fjalë që duhet të mëson. Unë kum pa në rolin si mësues e kum pa se ka pas prind shqiptar fatkeqësisht me fëmijët vet kanë fol vetëm gjermanisht. Gjina. Gjena në njërën onë, po në tjetërën onë edhe ma gjena, sepse gjuhën gjermone nuk e kanë zotëru si shduft. Edhe se ka ditë me folë asë një gjuhë që shduhet. Qashtu, sepse tash teoria e mësimit është gjithmonë kër mësojmë na gjuhë, na nuk e mësojmë një fjallë edhe e majmë në menë. Na, për shemull, thojmë, kër mësojmë gjuhë tjera, diqka, për shemull, na thojmë peshku, e to një njëmi italianin që thotë e peshe, Toni, ka një gjashëm, ti gjithmonë e bën lidhjen me gjuhën amtare që e ki.